noge ti dali dreka. Da vem ta čaj me traži. Nuk di a njih jem mirë gruantate, foro nuk di a njih jem mirë. O gruantime? Po ti kshem pas kësorte që këllqyme, foro. Ajde shë nana, motra, edukatora. O qatë ka gjete, foro, qatë ka gjete. Mire ke thije, mire ke. Po ku do ta një një gruantime 50 vjetë martuar me ata? Edhe se kam njëjtër mirë, mire ke marash mirë. E ta dhe mund, foro, ti kshem pas kësorte që nuk e gjendë dhja sport. Kuku me dhe qatë ka gjete, foro, qatë ka gjete. Kukume, dhe fara, qatë ka qëtë qëtë. Dhe më dhe. Ure. Ka deke, ka deke. Kukume, dhe qatë ka qëtë fara, qatë ka qëtë. Po mbiro më stirë, s'ke pëse tre se digjojë, nuk ka problem. Na i ku mjalti më hollë, zavle. Na la, ole, na la. Po si shpjegohet, be fori. Gjusë more kam që e pash. Për të qoditur është. Kepe. Gjitin. O jene vetë Orlea, më qafë që ke këto putala dheqe. Po jo mbrem dhe shpirti, thoa, unë e pashë. Në shëngritur, kur dremita nga 3 minuta, do li ashtë për të mbushërur. Po qafësha. Po qafësha, Orlea, po qafësha gruan, po të themër. Unë po në gjitë qapër në palat, ajo po zbriste. E me krushki, thamë se krushki trisë jam, s'po bërë. Ja do vetet bëjt qik pazari, thamë me një topus në kokë, bëjt një qantë. Zbriti shkallut pasaj, edhe mori këtesën. Po na la giti, o shoke more. Ne më foro këtë gjonti qëtë. Më rrë po së shumë. Dhe qatë dopje e pitim, qatë dopje. Qafësha gruan me topus, me qanë, zbriti, shkallët. Qërë la fosë këmë dhe? Ajë cikë tërësën të ajetë e qelëbure dhe. Na i ku giti. Me la, mitre, me la. Na la, thuaj. Ajo ishte gruaj të tërburave të shkallës. E? Flasë në aspektin njërzore, kupton ti. Ja, bre, për dje. Erdha. Ma api dhomë në gjumit. Më uli me krevatë. Dhe jo si që ishte këshu, ma nëzori, kafejnë, bëm një 2 kile mua betë aty dhe ika. Nese shpirti i vajtët në parajsë, tuaj. Po pse ma e venet 200 ti që zdo t'i vej në parajsë? Nuk fola me ty qelë bo. Ori, mos ja vere, është një ta të rethit të nëndë kë, të dante aligerit, që dhe vare do t'ja bëjnë shkemp, nuk i pranon dheri. Po ta mbyllë është i zarbaj mutërën, po zarbaj edhe t'i qelba që këtë japët nërën. I natit tim, vetëm kur me engre pilafin në vdekje Petrës, dhe unë do t'a marrë, do t'a që nuk ta lejoj kur. Pilafin ta engri niko e lukut, jo rejdo unë. Po ti dhe kjo ta si e bati, po se kjo mos është një saktë. Pasha zotit të më falësh. E po mjau mara se ti hy, amano se ti... Dhe pak ma ndi. Qishte kjo ta e madhe që na gjeti morfori o i. Për gëzime. Gëzuar dalë. Gëzuar. Tirojnë fëmi. Tironi vit. Në fëmë të rëndi po dhe tjo.
E, Mitro, Trisha. E, Skavator. Që t'i në... Grupi, ajde, zjeni, manin që kisot është. Atë kujtojt kur dilnim bashk nga parku moj motre dashure, oj... Atë kujtojt kur të cëmbithja ju agaj që shiste preshe dhe lakra moj motre dashure, apo me kedo t'i shikoj telenovela t'une, oj... E mban mend njërë mënd të ramë se ti theshe Octavio e atë të shikon të ty më shumë se sa mua e o e... Ha, do mbanin që i kiso më fort se i bera naftën dhe unë edhe... Ka të drejtë leua në këtë rast e mba e ti iso zje, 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 një dje ma zje një. Unë po tjetë për gjitin, jo iso, po e nëzjerë ezofagun, futu sa më. Ne minë që ka to veglat e punës. Meri me sandu materiale, meri. Apo do të japca porosira dhe moj. Këte ku e rashpi esh gjyshit dhe gjyshe se më ngrinë shume. O e o. Të shaldin shpirja gjyshes të mamasës e thonë ka qenë që fleshe madhe. Orzra. Fuaj për atë kostumin e gjitit të maja për ti me shoqe se i rinë të mirë. Kjo. Atë kostumin të ngri, dërgoj atë shoqe së mulos. Jo dhe mulos! Që kemë brimoj, Mitros me mullos tët. Të shoqes të Mitros e është të gjveshur fare, oj. Në regus. Këtë pakon me makarona, shpjerja taqos të Milos, se ja shume, oj. E po të falam i pej mamase. Ngritet, Sande. E ngriti apo i të krekqen. Apo duhet respektuar moj osha, i mej mërë të dy vjetë sot të jemi. E orë mirë të jemi. E si pa I mbarove porosit me sande. Po ku majmë porosit për atë, mbaroj në të njërë, pa jo ishte grua e rallë. Të mos kesh i qmera, që sot e do vej vend me vend të jashpirë, në të mbaroj të gjitha porosit që i dhe. Këtë drejtë. Dhe e po dil, mori zi që të dëshë, dhe ti të zuri ali malë. Na, grupi, me qafshi, po që amanet e do shpjera jo, mo amana jo pa filen, po të fundit e kishte të shkarë, të kelkun e kishte të syrë që këto shurë. Që shikon, no? Edi, o, njëo. Hajde, ullu. Nga, se unë gjithët. Uuu, për gjithin. Hori, hori, zogu, ku është se kemi parës? E shpura nga dhoma ma tanë se nga bëtë dhe glasa shumë dhe. Për që glasa, thot kje? Për bëmë mbreti zogë, po të te mbreti zogë se kemi parë. Nuk ka më bëmë mbreti në të leo. Po mirë ma, është tjetër gje, po ti thua glasa, për ndaj po... Nuk shkone, ku të shkoj? Këtu dori, ajke! Jore, këtu dori! E morët vesh për Ronaldo? Që Rolando më? Jo, aju koroziu i Brazilit, Ronaldo. Që ka berë me qafsh, që ka berë? Martoj të jemë. Që si qështë? Martoj të jemë. Me kemo? Me atë koroziu në Brazilit, Ronaldo. Po Ronaldo, Martoj të jemë shumë. E di këpë u qarë pësini. E bërë. E bërë. Në utoj gjitin atë. Shandaj, si ku nuk ka shënu shumë, a i qeni me rali, në toko të fungë. Se me kukë si mos me shënu, pa i momën martoj, su ka martu vetë. Si arish! Kini dy dreka të rënda. Kush ka vdekur? Ka vdekur Petro Kacidhja. Ti Petroja? Edhe në mi, a i, i Radenecit. A i shtrembri? A i shtrembri. A i qafsh. E ka në blerimi më dy gjysë. Dy gjysë? Më falë. Po dalet ashtë i këta, në qore ka në varimi, kjo në qore ka varimi. Nuk ka rimën do të. Pyete, në qik pyete. Hori. Në qore la të varimin,
Dhe gjysë. Shtyje, shtyje pak, thuaj. Po shtyje gjysë? Ka mundësi, Fori, ta shtyni një gjysë more. Ketë shtyje. Po, varimin, se na kanë dekur dhe dy shokë të tjere. Po se të shtyje varimin, unë jene vetë ata ka lënë varimin, ti të shtyje varimin. Po se në qëmë vetë në shpiju, shtyje varimin. Si është ka parimi? Jo, nuk shtyhet. Po drekat të dyve do t'ja vlaunë. Po kusuri tim do nxitojnë qik me bicikletë. Shtyvarimin në thonë. E jo, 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 na. Po nuk e di më ku e ka në drekën. Ku e kini? Sikur ta kenë ke oficerat. Po në oficerat bëni një pilaf me mish që të iken apo trujë. Apo bamjet. Po në bamjet, po të pilaf me, me lok me mish i ti. Po pyetëm që... Pra punë. Sori, këtej për sëri, Fori. Ku do ta bën një drekën? Në oficerët më thonë... Dere! Shumë mirë atje. Tërmente, bërbo. Ja të roni vetë. Ku vetë t'i grupi? Të na falësh. Për varim nuk të vim dot. Po për drekën atje na ke. Të marrë dhe këto veglat e punës unë, se zdijet ku do vem të qajmë, të tashi. Sa e gafë tjetër, par ka te kur dhimi e bën varimin në kapin, drejkë të shkëllqyre. Qa shkëllqimin, ma? Po dhimi e kam pasur udhejqës në kapi pionjerëve. A i mësus jo, verdash i gjatëm. Verdash i gjatëm, sa me? Po s'kem njeri, më duke se e vira e ati dhe i me vir janë nga një shatë. Ditojnë. Në, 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 par, që njerës ka këmë të papa, mama, fëmije, që u për djallën? Po, dhjumë, që njerës ka zimë, do vete ta drejkët, dhjumë, që njerës ka zimë. Ma dalë të zimë, që rukë, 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 që Më saroni, ta ani edhe këtë timen. Të më falësh, Fora. I kam arash. Me një e gjysëm kam një tjetër. Me dy e gjysëm, kjo oficerat jam unë. Pilafin e ti ti, vetëm të si papë. Po, dhe dhije terma ke thënë, nuk e ha pilafin, nuk e ha pilafin. Një i kemë ato pëmpu. Mitre, po ti s'ke do i ndrek? Që ne, vetëm këtë tenden kam sot. Dërsa nesër, kam dy të forta në turizmi. Ka në vdekur dy afaristë. Po kemi mish, pilaf, bëhet fjallën se ka edhe peshk. Po janë në vdekje muslimani edhe ka edhe alvë. E, kabuni! Ashtu, pastaj në fund të na japin edhe topat. Me paketa lëme, cigare, mrekulli, ashtu. Ashti do më falësh dhe mua, se do iki. Ku të veshë, Mitro, këte ku që të varosëm? Po mua më thua tjo. Ti shofer ke qenë. Dila tje në naza që kalon në Vorezat, gri i dorë në urbanit, i shala është plot, bëja detin dhe ik. Ika dhe mua. He? Po kjo? Kje? Ta me lam vetë, farë. Giti, si do bëjmë, Giti. E, Giti, Giti. Do t'i lutëm, Giti, të ngrit një 10 minuta. Zamej do t'a ketë më kempën, dheri në naza.